Përshëndetje mirë të Radio Televizionit të Maqedonisë. Jemi rikthyer sërish me debatet zgjedhore, por kësaj radhe me kandidatët që kanë arritur të futen në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale që do të mbahen në 31 tetor. Sonte do të flasim për komunën e Strugës, një komunë e cila ka shkuar veçmë në balotazh mes dy kandidatëve, atij të BD-s zoti Tramis Merko dhe kandidatit nga koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa zoti Idris Trefi. Por në këtë debat janë ftuar që të dy kandidatët, ndërsa ftesës pozitivisht i është përgjigjur vetëm kandidati i koalicionit Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, zoti Idris Trefi. Zoti Idris Trefi, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Në fillim i përshëndes të gjithë teleshikuesit e televizionit të Maqedonisë, kanali i dytë. Sa i përket oponentit tim që s'ka ardhur, kjo tregon një joseriozitet të tij ndaj votuesve të tij në fillim, por edhe të qytetarëve të Strugës. Por unë do të kisha një sugjerim, ti kisha afru ndo një bakshish ati, a i kisha artë me 4 këmë të amarë atë bakshish. Mreko, zëti Strefi, do të fillim me pyetjen e parë, cili ishte motivi për të kandiduar? Si që dini, Struga është në gjendje shumë të mjerë. Perspektiva për rinin është e pa përfilshme. Rinia çdo ditë largohet nga Struga. Korupcioni është shumë i madhë si në pushtetin lokal edhe atë qëndror. Arsimi është i politizuar plotësisht. Në Strug nuk ka jetë kulturore dhe jetë zhvillimore. Në Strug nuk është investuar në investime kapitale që do të përmirësoshin jetën e qytetarëve Strugan. Deponia është një ndër problemet më të mëdha të Strugës, e cila është mbjellë sot e 15 vite më përpara nga ky kryetar i cili kërkon mandatin e 4. Në Strugë ekzistojnë ujësjellësi i Strugës, ala funksionojnë me tuba të azbestit, të cilët si që dini ato janë kancerogjene. Në Strugë ka fshatra të tërë dhe lagjet të Strugës, të cilët janë pa kanalizim. Struga, të gjithë këto dhe një milion arsye tjera të cilët i ka bërë që ky kryetar aktual me pa përgjeshmëri e ka udheqë komunën e Strugës dhe pa fije turpi kërkon edhe një mandat të 4. Të shtyrë nga shoqëria, nga dëshira për ndryshim dhe për t'ja ndalë hovin kësaj të keqe të Strugës, une kam marrë guximin dhe dëshiren për ta ndërprerë këtë të keqe dhe për ta çliruar Strugën nga kjo e keqe të cilën i ka ndodhë, se ky kundër kandidat i ka pas 3 mandate dhe ka tandisur Strugën në këtë gjendje kaotike. Po, zotin Strefi, do të futemi tani më në tërsi të programit. Me çfarë programi do të kërkoni votën e banorëve të Strugës? Unë në fillim të fushatës, të treaf para fillimit të fushatës, kam pas takime me çdo banor të Strugës në fshatna të ndryshme, por edhe në qytet. Kam pas takime me shoqata të ndryshme, me biznismen, kemi pasur edhe takime me klube sportive, me klube sportive, me si që tash edhe me bizneset të ndryshme, bizneset e mdhaje dhe të vogla, dhe të gjithë vëretjet e tyre bashkë me ekipin ton, që e kemi vendor dhe atë dhe kemi angazhuar ekspert të ndryshëm, e kemi përpulluar programin i cili është dorëzuar në kohën e fushatës, derë më derë jo dorëzuar çdo personi në çdo vend të Strugës, në Strugë dhe në rrëthim. Zotin Strefi, cilat jam projektet prioritare që dhe t'i keni gjatë mandatit tuaj nëse zgjidheni kryetari Strugës dhe nëse mundet afatet e realizimit? Për afërsisht. Po, bashkë me programin zgjedhor kemi përgatitur edhe një verzion të shkurtër të programit i cili ka 11 zotime, e cila është bënë me fletushk këtu i kemi, dhe prioriteti parë i cili do të bëhet kur ne të vim në pushtetin lokal do të jetë revizion total të punëve të cilët ky kryetar i ka bëhë këto 4 vite, se vetëm kohën e fundit edhe gjatë fushatës a i ka bëhë asfaltim të pandërprerë
Edhe tash sot, kur jemi këtu, ai bon asfalton rrugës, rrugica, dhe nuk jep përgjegjësi për këtë punë. Prandaj, une ju drejtojmë qytetarve se ne, kur do ta marrim komunën, do të bëjmë një revizion nga organet të cilët të komunë një revizion të mbrenshëm, do të kemi edhe një kompani të jashtme cila do të bëjë revizion, dhe të gjitha këto do t'i paraqesim në një videobim të cilin do t'i tregojmë qytetarit për keq përdorimet të cilët i ka bërë ky kryetar që është aktual. Si prioritet të parë të cilin në 100 ditët e para do t'a bëjmë studimi i trafikut. Ju s'dia keni ardhur në Struk, verës është skandaloze trafiku për shkaktardhjes edhe të mërgjimtarve, dhe neve do të angazhojmë një kompani të specializuar e cila mbrenda 6 muajve do të bëjë një studim të trafikut në Struk dhe mandej do të marrim masat adekuate për çlirimin e trafikut në Struk. Kjo do të jetë edhe një kjo do të shërbeje edhe për rregullimin e çështjes së parkingeve në Struk. Tash në Struk janë bë shumë parkingje dhe ekziston një ndërmarrje Ekostruga e cila mas shumti e keq përdor ato sesa është themeluar vetëm për punësimin ma shumë është si një organizat partijake e BDI se sa një ndërmarje komunale, edhe si mbas informatave tona nuk kanë leje prej organeve kompetente për ato parkingje të cilat ekzistojnë në Struk. Ne kemi edhe ndërtimin si prioritet të dytë, e kemi ndërtimin e një bulevardit lindor i cili fillon prej të plajji. Mund të fokusoni të që ta... Po, është prej të plajji, edhe në shkon deri të magistralja kryesore, është 1 kilometër e gjatë, dhe kjo do të ndërtohet me 4 korsi, do të ketë korsi edhe për bicikleta, edhe për këmbësor, por do të ndërtohet me standardet më moderne, jo si që është ndërtuar një rrugë aty të përreth plazhit, e cila kur bjen shi, ngjanë si një lumë, një drinizi dytë në Struk. Ju s'dia e keni përcjell, ne me video e kemi treguar ato se çka ndodh pas ramjes së shiut. Edhe këtu në rrethi kryesor do të jetë në magistralen kryesore, për këtë rreth ekziston leja e ndërtimit, dhe e kemi parasysh ndërtimin e kësaj pjese deri në fshatin Draslajic, si që tash me ndërtimin e një rreth rrotullimi në këtë ura Morovishtës, si thuhen asaj pjese, është bë shumë i ngarkum komunikacioni për Struk, edhe tash kjo pjesë do të lidhet, që pjesa anës Drinit të kalojnë drejt për drejt të hynë në Struk. Këtë projekt do të realizojmë brenda një vitit partë të mandatit tonë. Si prioriteti tret është skandaloze është gjendja në parkun e zjarfikësve. Në njësinë e zjarfikësve në Struk është gjendja skandaloze. Atje kamionat e zjarfikësve jonë të viteve 58-a, pajisjet të punëtorve jonë shumë të vjetruara, aty do të bëjmë një ndërhyrje dhe një rritje të rrogave për ata punëtor, se zjarfikës kanë një punë shumë të vështirë dhe duhet meritojnë kushte më të mira dhe do të kenë trajnime të vazhdueshme. Do të blejmë edhe automjete, kamionat moderne, se ne nuk do t'i argjojmë mjetet për blerje të veturave luksoze, po do t'i argjojmë për blerje në mjetëve dhe kamionave të për zjarfiks. Kemi strategia fatgjate për zhvillimin e turizmit. Juve e dini që Strugën e njifni vetëm si vend turistik në kohën e verës. Mirë po, Struga ka një kapacitet shumë të lartë të turizmit malor. Dhe në komunën e Strugës nuk ekziston zyrë informative turistike. Une do t'i
aftësoj, do t'i themeloj dy zyra në Struk, një në Kalisht dhe një në Radosht, që ato t'i informojnë qytetarët kur t'vinë në Struk se ku t'vendosen, cili është kapaciteti hoteleriki. Po, që është shumë i nevojshme në Struk, një vendi turistik. Edhe në komunën e Struk ekzistojnë disa të punësuar që miren me turizm, mirë po unë do të bëjë një njësi të veçant, e cila do të miret me turizm, do t'i trajnojmë Ciceron, do të qojmë prej aty, do të trajnojmë Ciceron, po edhe punëtor të cilët do të punojnë në këto njësi informative, turistike. Diçka theksi veçant i imi për çështjen e turizmit është turizmi malor. Struga ka bukuritë malore, natyrore, malore, besoj që i ka matë bukra se sa vendet tjera. Dhe të bëhet kombinimi turizmit malor edhe agroturizmit, që Struga të frymoj 12 mujtë këtë turizm, dhe me zhvillimin e turizmit shtohet rritet edhe mirqenja e qytetarëve të Strugës. Neve si administrat do t'i bëjmë ku tjetë infrastruktura në vendet malore të shkohet të regulohet infrastruktura atje, që të kemi një zhvillim sa më të madhë të turizmit në Struk. Në Struk. Po, zoti Strefi, gjatë fushatës uaj, ajo që më ka lënë për shtypje është një premtim. Po, do të dalim veç të flasim për arsimin e kështu me radhë edhe për investimet. Ishte atë premtimi që e keni bërë gjatë fushatës për 500 euro, për zdo fëmijë që lindë nga lehona strugane. Si do të realizoni këtë dhe a ka kapacitet komuna e Strugës për të realizuar këtë premtim? Po të mundet se te kalum çështjen e qerdheve, të cilët në Struk ekziston vetëm një qerdhe, ku si mbas informatave tona, 400 fëmijë presin për të regjistruar në qerdhe, dhe oponenti jone e përdor, edhe e keq përdor qerdhen, edhe u thot, u del prinderve të aty në fëmijëve, u thot në rase votoni për ne, do të va pranojmë fëmin qerdhe. Kjo është realitet, mund pyetni edhe juve në vendet ndryshme. Pra ka munges të qerdheve. Neve tash plani jone parashek ndërtimin e një qerdhe të re në Struk dhe ndërtimin e disa qerdheve rajonale në përvendbanimet rurale. Për shembull në përvendbanimet më të mëdhaja, për Labunisht, Velesh, Draslajc, Dologosht dhe Ladorisht. Po rase ka mundësi edhe ka mundësi të këtë qerdhe të reja dhe në vend banimet tjera, për arsye se ka objekte ka, se në kanë betun shkollat e zbrasta për shkak të migrimit të lartë. Asaj për këtë pytje suaj për qështje në leonave, këtë pytjen që e bëni ju edhe oponent tanë e kanë bëhë shumë herë, kanë thonë në ku t'i gjeni ju ato mjetë. Po, se e dim që komunat rurale zakonisht përbalën me mungesë të... Jo, Struga është njëndër komunat që bugjetin e realizën shumë, njëndër tre komunat në Republikën e Maqedonisë Veriut që realizën bugjetin, dhe këto 500 euro unë mendoj që jënë pak për leonat, se ato mundet të sanojnë një nevoj të vogël për ato, edhe duke di që nataliteti bie, unë mendoj që kjo 500 euro është shumë e pak. Simbas statistikave tona, numri lindjeve në Struk është ndër 600 fëmijë në vit. Mendoni që do të inkurajoj kjo? Po, këto mjetë, kjo do tjetë një ndër prioritetet e mija të para, një ndër vendimet të cilët do t'i marë une për këto mjetë. Këto mjetë ne i gjemë shumë letë. Juve vetëm të merëni për 4 vite, ato kanë argju 270.000 euro për dreka e darka. Ato kanë ble vetura bi 100.000 euro për lux. Une, kur do të vi, kryetar komune, ato vetura, ato dreka e darka, ato benzina, ato argjime të kota, mund thëmë, nuk do të egzistojnë. Edhe prandej, mendoj që ky projekt realizohet shumë lekt, edhe nuk jonë argjimet e mëdhaja, sa se Struga, si që thash, ka bugjet. Po, bugjetit duhet të administrohet në mënyrë shtëpiake ose në mënyrë të regull, pa keq përdorime. Po, faleminderit zoti Strefi, do të dalim tek çështja e llogaridhënjes. Sa ka qenë llogaridhënës, apo sa ka qenë transparenca në nivel nga kryetari që administron tani komunën e Strugës, dhe çfar premtoni ju në këtë drejtim? Logaridhënja, ndaj kryetarit aktual që udheq komunën e Strugës të regohet me mos prezencen e ti sot në këtë studio. Ai
Komuna e Strugës është një ndër komunat e cila nuk jep asnjë llogaridhënie për argjimet të cilat për buxhetin. Unë si kryetari komunës do të kem një webfaqe e cila do të azhurohet dhe do të jap çdo ditë argjimet të cilat ndodhin në komunën e Strugës, të paktën një herë në muaj do të ketë raport detaj edhe kështu me radhë. Po një ndër synimet e mia është që kur të miratohet buxheti, unë do të shkoj t'i kontaktoj të gjithë bashkësitë lokale, grupet e interesit, të japin mendime për miratimin atij buxheti. Dhe më thonë, une edhe qëllimi im kryesor është që komuna të jetë servisi qytetarve. Unë si kryetar komune të jem menaxheri komunës e jo si që është zotriu tash, juve e dini ajtë tre mandate, është edhe e veten e logarit si pronari komunës, po jo vetaj, po edhe ka edhe një ortak të vetin, i cili nuk është prezent në komunë, po është njeriu i cili u dheqë komunën faktikisht. Po, të mos merremi më shumë se e kemi munges të prezencës së ti, desha të flasim pak për ato projekte cilat nuk janë realizuar nga kryetari aktual. Cilat janë ato që më shumë ti janë dashur Strugës, por nuk janë realizuar nga kandidati? Juve vetë mund të shifni videospotin e ti, i cilin e ka bërë në vitin 2017, a i ka premtuar shumë gjëra në atë spot, me zë dhe figur, është, dhe më thënë, është spoti, edhe asë një pre atyre premtiveve nuk i ka bërë. A i ka thonun që do të largoje deponin prej Struge, ku është babaj dhe nëna asaj deponia a i vetë, dhe ajo deponi, jo që së është larguar, ajo deponi është rritur edhe më, edhe është në hyrjet e Strugës. A i ka thonë, a i ka premtur ndërtimin e një spitali, mirë po, a i ditni që ka nga ka prumun aty? Nga ka prumun një barak, si këto Covid qendra, cili ndodhi fatkeci, që s'janë sigurta që ndodhi në fatkecis në top, ku nuk murë përgjecia s'kush, po e njëta, dhe më thonë, mund të ndodhe edhe në Strug, po edhe në vendet tjera, për ato edhe këtë nuk e ka realizu. A i ka thonun që premtimi tjetër i ti ka qënë që të kthej sigurin në Strug. A jo që se ka këthymun, prej raporteve të policisë, të organeve të sigurisë të regohet që prej vitit e 2018 ka pasun rritje të kriminalitetit. Kjo e dëshmon se rinia jonë gjdo dit largohet prej Struge. Largohet vetëm që nuk ka siguri dhe nuk ka perspektiv në Strug. Dhe atyre u konvenon largimi i rinis prej këtu, se ata e ka kap pushtetin, ata kam bërë regjim, nuk ka pushtet, po ka regjim. Ata tash rastit e fundit për çështjen e sigurisë është në organet e mbrenqme të Strugës, aty është shtabi i instalum, shtabi i BDIs. Më thonë, policia është vënë funksion të kunder kandidatit tim, dhe kjo nga ka dëmtu shumë neve si Strugan, nga kanë betun me largimin e rinis, ne nga kanë betun shkollat e zbrasta, ne nuk kemi kafshatnat cilët nuk kanë edhe në zbrasta. Do të flasim pak më vonë për atë se çfarë ofroni për të rinjt, pra për të mbajtur këtu, se e dim që... Vetëm këtu, ky ka premtur shumë gjëra, po ky ka bëmun vetë krim, korupcion dhe nepotizem. Asgjë tjetër nuk ka bëmë. Zoti Istrefi, do të ndalimi pak më tepër në infrastrukturë. Çfarë është imediate për të ndryshuar dhe çfarë do të bëni ju në pjesën e infrastrukturës nëse e merrni mandatin nga qytetarët? Projektet në infrastruktura në Strug është për të dëshiruar. Në Strug nuk funksionon llogaridhënia. Neve në fillim do të bëjmë llogaridhënie për punë të cilët do të japim. Problemet me ujë për pije dhe kanalizimin, në Strug ka ekzistu për para një ndërmarje ndërkomunale pra Akfa, dhe juve mireni me ment, ata i kanë shit objektet. Objektet të ndërmarjes i kanë shitu një pronari privat, dhe tash rrinë me një
me një objekt flitet që është i kryetarit aktual dhe pagojnë qiraja të majme, a e kanë pas objektin dhe i kanë shitë të dy objektet aty. Mirë po, ma keqja është që mjetet nuk i kanë investuar për rekonstruksionin e rjetit të ujt në Struk. Në Struk, si që thash në fillim, ekzistojnë lagjet të tëra me gypa të azbestit të cilat nuk lejohen me standardet ndërkombëtare. Dhe ju çfarë? Neve do të bëjmë rekonstruksionin e rjetit total të ujt në Struk dhe në rrethin. Në Struk nuk ka ujë për pije gjatë verës. Ka domethënë fshatra akoma që po nuk kanë ujë për pije. Edhe neve do të bëjmë projektet tona të cilët do të furnizojmë 24 orë popullatën me ujë, po duhet të bëjmë sipas raporteve tona uji upet dikun 80% për shkak të rjetit të dëmtuar të ujësjellësit. Edhe tash është më e keq që ato edhe ujësjellësin e përdorin për çështje politike, tash kanë filluar u bëjnë presione të ndryshme qytetarëve për pagesa për ato që na përgjyqe. Sa i përket kanalizimit, neve Struga fatkeqësisht edhe në qytet në Struk nuk kanë lagjet e tëra, nuk kanë kanalizim. Neve do të bëjmë projekte për kanalizim për vendet ku nuk kanë dhe do t'i vazhdojmë kanalizimet për ato fshatra të cilët tash veç kanë fillumun, po, që i kanë bëjt përgjys. Zotin Strefi, do të dalim pak, të flasim pak për arsimin. Çfarë ofroni në përmirësimin e infrastrukturës arsimore, por edhe për depolitizimin? Është pak temë, është më e ndjeshme depolitizimi arsimit. Komunat shqiptare gjitha thuaj se kanë akuza dhe kundër akuza mes pushtetit dhe opozitës për politizim të arsimit. Çfarë ofroni ju në këtë drejtim? Pikësenimi im i parë është depolitizimi i arsimit. Neve, para infrastrukturës, do më thëmë që... Depolitizimi duhet në fillim se infrastruktura është aty, do më mund të përmisohet. Mirë po, aty është bë një politizim aq i thellë, i cili kërkon një angazhim shumë të madh. Prioriteti im kryesor do të jetë depolitizimi. Me ardhen tonë në pushtet nuk do të ketë drejtor i cili është partiakisht i drejtum, po do të jetë me meritokraci. Tash ka shkollat, institucionet kulturore janë bërë si biro për punësimin e aktivisteve të oponentit tonë. Edhe si që dini, ato i kanë pas 3 mandate edhe e kanë politizu skajshmërisht arsimin. Dhe neve, qëllimi im, synimi im, është depolitizimi. Ti në Struk ka fenomen që në Struk dhe rrëstin, në shkollat e Strukës ka fenomen që juristi jep lëndën e biologjisë, ose juristi jep lëndën edukatës fizike, kur në entin për punësim ekzistojnë persona adekuat për ato, po ata kanë kry fakultetin të Universiteti Ramiz Merkos edhe Armendit, edhe tash ato e kanë të obligume që të vendosen në për vend dhe pune. Në më thonë, është njëndër arsyet që shkojnë njerës të krynë në fakultetin atje, është që këto me njerë vagjen vendet e punës. Neve do të marim masa për regulimin e infrastrukturës të gjdo shkole. Gjdo shkole që është obligim i komunave të bëj rekonstruksimin dhe regulimin e shkollave. Neve do të bëjmë do të vendosim nxemje qendrore, nxemje moderne për shkollat. Është absurdi madh që në shkollat e Strugës, në përfshatra, nxënësit i marrin drutë në çantë, i çojnë për tu nxemur, për tu ngrohtë. A lan ngrohen në kohën e vjetër, edhe prandaj këto blen vetura të shtrenjta dhe fillojnë tallen me neve, ose është një rast 2300 euro i ka xhumur për një drek ky kundërshtari jone. Tash në Struk ekzistojnë dy shkolla të mesme, është shkolla gjimnazi Ibrahim Temo dhe është shkolla teknike, është kjo Niko Nestor. Neve do të bëjmë që të bëhet mësimi kabinetik, të bëhet mësimi kabinetik dhe me bizneset do të bashkëpunojmë që ti forcojmë ato drejtime të cilët kanë nevoj bizneset në Struk. Pra shkolla profesionale. Shkollat profesionale ato.
Po, talim pak të këtështja se edhe minuta jemi shumë ngushtë. Zotin Strefi, deponit kanë qenë shumë problematike gjatë këti mandati që kishte Zotin Merko. Qëfar po premtoni në këtë drejtim? Premtoni se do ta dislokoni atë deponi pra për t'i helmuar, është struga është edhe qytet turistik. Thamë që kemi shumë turist të huaj, vendorë që dhe i bje që vinë të helmuar në tja, po? Kjo është momenti i fundit, unë e thëma alarmi i fundit që kjo deponi duhet largohet pre aty. Po, oponenti ju në del mënyrë shumë ironicinike, në preke dhe në inteligencen tonë, thot atje mund vini edhe për piknik. Po, unë ju thëmë juve që kjo është baba i këti kancerit e strugës. Neve në rrasë se nuk e largohem atë deponi pre aty, duhet strugan të largohen pre aty. Juve keni parasyshja e deponi është dikund 900 metra, 1 km largë, burimeve të cilët pim ujë ne qytetarët e strugës, me rëthim, dhe më thonë afer shumit. Para me ndoni qka ndodhë poshtë aty elmimet. Hune sa i përket deponis bashkëpunim me shoqatat jo qeveritare në strugë, kemi një projekt shumë ambicios i cili mund të realizohet. Në fillim duhet bëhet ndamja e beturinave, beturinat të cilët riciklohen, ato të klasifikimin e tyre, dhe pjesa tjetër në strukë është pru para do viteve një stacionar e cila bën presimin e beturinave dhe jonë dhonë mjetë e këti kryetarit aktual i cili nuk i ka zdinga i ka qumur, edhe neve tash do të bëjmë klasifikimin e beturinave, riciklimin e tyre dhe këtë pjesën ato. Dhe unë ju premtoj qytetarve që në shumë shkurt gjatë mandatit tim ajo deponit do të dislokohet në bashkëpunim edhe me pushtetin qendror, po, diçka t'ju thomë, për atë deponi, juve do të thoni si është e mundur, për atë deponi deri tash jo ndhonun 2 milion euro. Për mirë mbajtje, kjo është skandaloze. Vetëm për vitin 2020 jo ndhonë njënin veqen e komunës 170.000 euro. Unë zdi ku kanë shku ato mjete, kur ajo deponi është e njëta, nuk ka. Po edhe njerë bëj apel që kjo deponi duhet të largohet edhe unë e vapremtoj qytetarve që neve gjatë këti mandatit do të bëjmë pa mundshmen që atë deponi të largohem ose duhet po t'ja japin votën këti kryetari, atërës duhet qytetarët e strugës t'ikin prej strugës. Pra sigurisht ajo duhet bëhet në bashkëpunim me pushtetin qëndror? Po, bashkëpunim me pushtetin qëndror, po neve e kemi vullnetin e mirë që dhe ta bëjmë bashkarisht me ndërmarje publike cila është në strukë dhe unë kom kontakte me ndërmarje të ndryshme në rajon dhe në vendet përëndimore të cilët kanë shprej dëshirë që të në ndihmojmë. Të ne egziston vullnetit se kjo është që 12 vite, kjo është baba i këti kancerit strukës edhe nuk e ka realizu. Neve duhet të realizujmë ato, se të thashe dhe fillim që ose deponin të ekim, ose qytetarët e strugës të ikin prej strugës. Po, Zotin Strefi, do të ndalimi pak për të diskutuar edhe për ndërtimet rreth liçenit. Qëfar plani keni në këtë drejtim? Edim që qyteti i strugës, që thashe dhe merët, është qytet turistik, dhe nuk shkojnë gjitha to godinat mëdhaja të ndërtojnë rreth plajit, pasi ja humbin edhe bukurim, por edhe e deformojnë turizmin në strugë. Qëfar keni plan në këtë drejtim? Problemet me ndërtimet pale janë të theksuar si gjdo kund në Republikën e Maqedonisë e Veriut, por edhe në strukë. Neve sa i përket ndërtimeve rreth liçenit, kemi qëndrimin që do të përmbahemi rekomandimeve të UNESCO-s dhe asgjë më pak. Dhe më thonë, rekomandimet të cilët i jep UNESCO-ja, aty ne do të përmbahemi ne. Zoti Strefi, bashkëpunimin me pushtetin qëndror, si do të keni, komunat zakonisht që drejtojnë nga opozita, kanë zakonisht denoncime dhe probleme apo për një bashkëpunim. Pra, si do të realizoni ju bashkëpunimin me pushtetin qëndror, se shumë punë varen edhe nga pushteti qëndror. Do të tentoni të gjeni gjupë përbashkët? Unë mendoj që nuk do tjetë problematika aty. Unë kom punu edhe si kryetar këshili dikund 9 vite në komunën rurare të Veleshtes dhe nuk kemi pas ashtu probleme. Neve duhet vetëm pregatitim që të bëjmë projekte, të i kërkojmë projekte.
Dhe një diçka të juve e shifni që në Maqedoni vetë ndryshimi ka fillu, edhe pushteti qendror do të ndrojë shumë shpejt. Edhe besoj që bashkëpunimi pushteti qendror, pushteti lokal nuk do të ketë problem, nuk do të jetë problematik për punën që do ta bëjmë në komunën e Strugës. Ju falënderoj zoti Strefi, do të ishte edhe më mirë që të ishte këtu përballë jush edhe kundër kandidati zoti Ramis Merko, por dua të rikujtoj shikuesit se edhe përkundër ftesës që është bërë zoti Merko ka refuzuar pra që të merr pjesë në debatin e sonte të organizuar këtu në TVM2. Zoti Strefi, ju të falenderoj. Faleminderit edhe ju. Juve të dashur shikues, ju falenderoj që ishit me ne sonte, do të rishihemi sërish javën e ardhshme.